Në njësër postesh drejtuese dhe angazhim të gjatë politik, vendimi i Gramoz Rruçit për të shkëputur përfundimisht nga politika ishte një surprizë. Por pse po largohet Gramoz Rruçi dhe a përbën kjo një standard të ri në politik? Të jap zhdoreqen, duke qenë fitues si parti, duke pasur rezultat të mirë, është të dish kohën tënde politike. Dhe Rruçi e njohu kohën e vetë politike dhe kjo është për të përshëndetur. Që mund të nxis madje edhe politikanë të tjerë të që moshën politike e kanë kaluar, që karrierën politike e kanë përfunduar, e kanë arritur ciklin e plot të karrierës politike, pra kanë arritur në majën e karrierës që mund të bënin, dhe tani duhet të largohen nga politika. Unë mendoj që është llogaritur mirë. Zoti Rruçi ka bërë një zgjidhje të mençme për veten e vet, për të larguar nga konjunkturat që presin politikën shqiptare, dhe zgjidhja e tij është zgjidhja më normale, më e qartë për të ruajtur staturën e tij. Pas 4 vitesh në krye të kuvendit dhe pas e karriere 30 vjeçare në PS, Gramoz Rruçi deklaroi tërheqjen nga politika në Kongresin e Jashtëzakonshëm të 12 qershorit, ndërsa nga kambi opozitës, Sali Berisha, i cili ashtu si Rruçi ka një karrierë të gjatë politike, ka deklaruar së fundi mundësinë e rikthimit në krye të Partisë Demokratike. Besoj që është më shumë një lloj presioni që mund të kthehet përsëri meqense ata janë shpallur nga grada. Por, gjithsesi, është një lajm i keq për gjithë shqiptarët. Kështu që për të rifituar dinjitetin, ai mendon që mund duhet i kthehet politikës, të rifitojë pozitat, të ndoshta me shpresën që mund të anullohet edhe non grata. Por kjo është një çështje personale e Berishës që nuk ka kushtet Shqipëria për t'ia mbështetur. Po mundohet të mbaj peng Partinë Demokratike me deklaratat e tij dhe me paqartësinë e tij për sa i përket problemeve që ka me drejtësinë shqiptare. Ndërkohë, urdhri i radhës i Zotit Biden, që është urdhri tretë ekzekutiv i administratës amerikane, e ka vendosur një realitet krejt ndryshe politikën shqiptare. Unë personalisht besoj që Zoti Basha në shtator, që ka sfidën më të madhe në parlamentin shqiptar, duhet njeriu i parë që do e lëshojë Zotin në Berishën. Pavarësisht se shprehen skeptik për krimin e një gjenerate të re të mirëfillt politike, analistët shprehen se tashmë ka përfunduar koha e gjeneratës së vjetër. Duhet të hyjmë në një etapë të re, jo vetëm ne, por i gjithë rajoni. Dhe ju e shihni që në gjithë rajoni ka një insistim të madh nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara që të ketë investime më shumë, integrim më shumë, paqe më shumë, marrëveshje mes për kufit dhe të zgjidhen gjithë mos marrëveshjet dhe rajoni të kthehet më në fund në një rajon paqeje dhe zhvillimi. Në këtë kuadër, edhe largimi i politikanëve të vjetër, të viteve 90, është kontribut shumë i madh. Kjo klasë politike është përgjegjëse për keq qeverisjen e vendit në 30 vjet. Keni shumë të drejtë, por është e pamundur. Është e pamundur për shkak të funksionalizimit të vetë partive në strukturën e brendshme të tyre. Funksionalizimi i tyre nuk e lejon qarkullimin e elitave dhe nuk ka hapësira për grupimet e reja, për arsyen e vetme që unë do mendoja që ato më shumë duhet ishin drejt formacioneve që përfaqësonin fasha ideologjike të tjera.